Edhe unë te gjërat jashtë që duhet ta mendoj shumë herë, gjërat para se t'i bëj. Po më zemër. Jo, unë ngacmoj për qejf, jo, punë për gallatë. Këto do t'i gatit ajo, kaq. Ma beso, tre herë kam, që kam qenë mrena atje, i di unë, i thamë, tak, tak, gjona më pash. Okej. Ç'ke dhe se se kam... O, kry më për që? Ate, ajo mbrëmse mu më ka penalizu në shumë gjona. Se s'di, edhe, edhe, di shumë mirë se s'e kam thonë, budalli që kam. Se s'jam idiot, por është është hera parë valla. Në rregull. Je në reality show. Po të më bëj mu këto, të jesh veti. Ti po çfarë dush më mure, mos e bëj trupi. Po deri të martën unë nuk du mundo. Bëre ato vendimet e tuaja se është gjynah me humb punët e tuaja. O kry zemra. Jo vend ta, për mua po çfarë dush. Rrof zemra, po shumë faleminderit. Çfarë do të më bësh mu, çfarë do lloj gjëje? Po jam unë ngacmoj për çfarë për gallatë. Edhe bërtit, edhe shaj, po jo, jo shaj me idenë që E kuptoj, e... Për mu, të martën e mrapa pastaj, e di unë pastaj çfarë po. Ta zemër. Jo se do të bëj ndonjë gjë, po, po do lozim. Do lozim, rroftë zemër, faleminderit. Por, ki me mësim se është gjynah. Faleminderit. Nëse e vendos, e ke vendos, nëse ke vendos më mirë. Sa vendos më tanë? Ore me lujtë, po. Po këtë se ja dishini fit pain. Leni të tonë dhe lujtë, që të marojë. Që mëse si jena këtu ne me lujtë me ndjenja. Atëherë, leni fare, pra. Po, të martën të pëqe lali me ajë. Të e, dhe të në kërë ndera, të të bapë mirë pash. Ciao, kalofshi mirë. Shumë mirë, zash. Që të sa, më zemër, që të sa. Po që të i kam të? Po më fa. A ta bëj pyetje? Hmm. Ti nuk e kupton këtë në thonjëza kimi që kemi bërë, kot për pyetje, që e shikojnë që të gjithë që ne rrimë shumë afër. Po, edhe? Dhe normalisht, përderisa e kuptojnë këta, e kupton të gjithë bota jashtë. Dhe kot kështu për muhabet. Sepse është një Shqipëri e tërë, 10 milion sy e vesh, që e shikojnë këtë gjë. E kupton se nuk është se është një gjë e padallueshme, bën çik si mu. Po leni. Nuk është leni më, është situatë faktike ku je, ku jemi. Prandaj po ta them, situatë faktike ku jemi. Kush është? Ti dhe unë bashkë. Unë dhe ti, pra më saktë. Ah, unë dhe ti. Jo, jam unë njëherë. Po ta thash ti dhe unë, pastaj më pe keq, thash ok, unë dhe ti. Je ti dhe unë në të njëjtën situatë. Po nuk u gjenda kaq shpejt në këtë situatë, se unë 5 ditë kam këtu brenda. Jo, s'ke 5, po. Sa kam një javë. Bëhen më shumë, bëhen 10 ditë.